Projekti i rehabilitimit të linjës hekurudhore në Ferizaj po vazhdon me vroll dhe si pas një burimi brenda kompanisë kastrioti që po kryen pun për gatitore për bazamentin e binarve të ri, në dy anët e binarve do të vendoset një mur I lartë ndarës. Deri në 40 cm dhe pastaj do të vazhdohet me grila metalik të lartë deri në 2 metra. Lidhur me këto ndryshime të pamjes të qytetit, qytetarët e Ferizajt reaguan në mënyra të ndryshme. Pengon pak ku rreth akoma diku në dalë çetër pun. Me pas një vend kalim këtu atje, më mirë. Çdo sen, si dhe në bitu, që sërë që është ju në natyrole, aja ko pengesa, për si si dhe njej. Ja dhe sënë. Nëse ka pengesa, po është puna edhe e hup shikimin qytetit e vend me kon gjelbrem me diçka me hekra me ndërtim e është shumë gjë banale. Jo, ndjeni qemi, po mirë është të regullu, mirë është. Jo, mirë është se ka nën kalime, kemi ku me ka rrugë dalje, me I me dalë ka qyteti, ka pjesa tjetër. Po sigurisht që I ka me pas pengesa, normal që I ka me pas pengesa se ngushtohet edhe rruga, shumë mirë të ishbo nëse ka nën kalimat. Po shemëll për moshën e re nuk ka fort probleme për moshën e vjetër normal që janë ma problem. Ja, mu jë si në zanë si, se normal vi knejnë e ka mu normal vi kni. Po në rrasë se bëhet aty në I farë, Shëmbull në e farësi, ven kalim, si për me dollë kam surt, kjo absolut s'na penganive. Nëse bëhet një ven, shëmbull një pi kyqe që kalujnë qytetarët, në rrasë se nuk e bënd të maspori një zgjidhje, për me kalu qytetarë I lirë, atër gjdo gjo është pengis. Projekti I rehabilitimit të hekurudhës Hani Elezit Leshak është financuar nga banka për zhvillim dhe rindërtim, e bashkimit Europian dhe ka kostën mbi 200 milion euro.